أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء. Fjalët e Allahu xhalla shanuhu kur i lexojmë në Kur'an, ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, shikoni se më njëherë pas saj është një urdhër ose një ndalesë. Kurse në këtë ajet Allahu xhalla shanuhu ka ardhur me një urdhër. E ai është ruani veten e juaj dhe familjen e juaj nga një zjarr i xhehenemit. Dhe kur Allahu xhalla shanuhu na urdhëron me këtë që të ruhemi, duhet ta dimë se më pas, nëse neve nuk i kryjmë ato çka Allahu xhalla shanuhu na ka urdhëruar, pasojat janë të mëdha. Pra o ju që keni besuar, o ju që keni iman zemrën e juaj, thoni Zoti im është Allahu dhe i dërguari ynë është pejgamberi. Rune veten e juaj dhe familjen e juaj nga një zjarr. Njerëzit në jetën e tyre janë mësuar që ta bëjnë larg mësimeve të Allahu xhalla shanuhu. T'jenë të lirë, mos kenë kufizime, mos kenë kontroll. Dhe gjithçka çka jo vjen jetën e tyre, qoftë familje, në biznes, apo në përgjithësi në punë, ta bëjnë si au do të shefi. Andaj shumë për njerëzve neve shohim se mësimet e Allahu xhalla shanuhu nuk dojnë t'i dëgjojnë. Dhe kur dikush, ajo na ndodh shpesh në përhoda, kur dikush, hoxha, kur flet diçka nga fjalët e Allahu xhalla shanuhu, dikush reagon se ajo po i pengon. Dhe në fund, kur i sheh Zoti i konakut, e kemi një fjalë që shpesh e dëgjojmë, hajde hoç ta kryjm për shka jena thirr. Pra mos i shqetëso mysafirt e ti me fjalët e Allahu xhalla shanuhu. Kështu është insani, mundohet dhe ka të shef i lirë, dhe asgjë mos dëgjoj nga fjalët e Allahu xhalla shanuhu që t'jenë pengesë ato për me vazhdua jetën e tij si don. E kemi fjalën për një çështje e cila me të vërtetë na brengos gjithve. Ajo është familja. Cilën duhet investon njëri për sa ka frymë në trupin e tij. Nuk duhet të thot në asnjë moment se imja u kry deri këtu, edhe kaq më tepër nuk kam. Jo, absolutisht. Ajo vazhdon gjerë me frymën e fundit. Jakubi alayhi salam në shtratin e vdekjes po i drejtohet bijve të vet duke u thënë: mos adhuroni tjetër veç Allahun xhalla shanu dhe mos vdisni vetëm se musliman, tu vdek. Pra nuk mbaroj me ta ma herët, po jo me frymën e fundit. Andaj obligimi çdo njerit prej nesh është që vetën spari ta shpëtojmë. E mandej të kujdesemi për ata që janë më afër e më afër. Por një shembull arab thot: faqidu shay'i la yuti. Ai që ka humbur diçka, s'ka shka t'jep. Një njeri që kanë humbur gjithçka, çka mund t'jep tjerëve? Një njeri si mund ta shpëton veten e vet kur ai asgjë nuk ka në veten e tij? Andaj kishte shkuar një djalosh te një ideolog musliman me origjinë algjeriane, por që ka jetuar në Francë, edhe po i thot atij: jam martuar kaq kohë dhe kam me vladin fëmin, djalin e kam 2 mush. Po i thot: më trego se si ta këshilloj, si ta edukoj ata. Po i thot atij: shko tha se të ka kalu treni. Një njeri që nuk është i përgatitur vet, çka mund t'i ofron dikujt tjetër? Një njeri që nuk ka asgjë në veten e tij, çka mund t'i ofron dikujt tjetër? Prandaj lypët punë, edhe ato e madhe, që njeriu të fillon ndoshta me veten e vet nga zeroja, ta nrresh veten e vet, e më pas të mirët me ata që e kanë kujdesin e tij.
Te ne emet e madhe që është, e që duhet ta largojmë ata. Është gjithçka që prindi munohet fëmijës vet t'i le këtë botë, është ajo mirëqenia materiale. Andaj dëgjojmë dhe do me ndjelet që fijet mendjes nuk qojnë ka ahireti, kur na thojnë, i kemi këto gjithkon, në mesin në popullin tonë. Edhe në vdeksha tash, nasht, bolje kum lanë. Shpia ati, toka ati, këti ashtu, banesa ati, edhe në vdeksha, më nasht, bolje lash. Pejgamberi alayhi salatu wassalam për na mëson neve këtë. Atë çka duhet me një me, t'i lam neve e vladëve tanë. Nuk për preashtojmë këta. Nuk për preashtojmë. Sepse një sahabi kishte shkuar te pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe ja kishte dhuruar krejt kopshtin e tij. Ai ka qenë kopshti më i madh, boshja më të madhe që ka pas në Medinë. Pejgamberi sa më thotë kjo është shumë, kjo është tepër. Po thotë le një tretën, po do me lë vakëf, le një tretën. Kurse tjetrën leja o fëmijëve tu është më mirë se sa ata nesër pas vdekjes tande ti zgjasin durt tek njerëzit. Ato duhet. Po primarja gjithmonë është wabtaghi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Dhe kërko atë çka Allahu xhalla shanu të ka premtuar, të ka dhënë në botën tjetër. Pra primarja është bota tjetër. E për botën tjetër, se çka duhet lanë e vladit, ato i dim neve. Namazi, agjërimi, haxhi, zekati, obligimet e Islamit. Mandej po thotë Allahu xhalla shanu wala tansa nasibaka min ad-dunya. Edhe mos haro hisën tënde këtë botë. Nuk më na thotë Allahu xhalla shanuhu, lani kret këto kënej, çka keni? Hiç mos ju intereson. Hapni syt vetëm ka ahireti anej. Jo, jo. Anej gjithmonë të jenë syt. Por mos më haru edhe ato çka ki hisën në këtë botë. Prandaj ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dallon prej tjerëve. Ne nuk jemi si krishterët që kanë thirrë në dervishizma, ta alom këtë botë, po nuk jemi sikur jahudit cilët kanë thonë ta alom ahiretin krejt dhe vetëm mas kësaj bote. Dhe xheneti e xhenemi është këtu. Jo, jo. E pejgamberi alayhi salatu wasalam po thotë, gjëja më e mirë që i le prindi e vladit të vet është edukata e mirë. Ta dëgjojmë atë fjalë në për oda, nga ata njerëz që thojnë edhe në vdeksha tash mo, po shkoj pa marak, për gjithë shka i kalon nga kjo botë dhe këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gjëja më e mirë që i le njeriu e vladit vet në këtë botë është edukata e mirë. E Allahu xhalla shanuhu kalon do sebepe shkaqe të cilat neve kur të fillojmë të miremi me dikon, duhet pa tjetër të marrim ato sebepe. E para është që njeriu për me pas e vlad të hajrit, duhet me pas shoqe të hajrit. Për me ndërtuar një shtëpi të fortë, të mirë, duhet me pas një temel të mirë. Jo temeli me 2 fije armatur, e po do me bo 5-4 përpjet. E nuk ka kërkun. Andaj edhe Allahu xhalla shanuhu në Kur'an për na përmend shumë gjëra të cilat ka të bëj se njeriu kur ndërton atë folen, martesën e tij, atë fole, atë familje, do të ketë kujdes se çka po fut brenda. Kjo është e para. Ndërsa ajo çka Allahu xhalla shanu ka fal, pra bashkëshortën, duhet ajo t'i ndihmoj burrit të vet në gjitha çështjet familjare që sidomos që i takojnë edukatës. E neve gjithçka çka kërkojmë të tash, këtë farë ditët tona, është ajo se a është ajo vajzë me letra, a mos ka pasuni, apo është e bukur. Një këshill kjo e jonja për trit, që njeriu mos ta mashtron as letra, pasunia, as bukuria. Gjitha këto janë momentale, të përkohshme. Mundet për një kohë, shumë të shkurt, që atë bukuri ta humb, apo ato letra ti humb,
sidomos shqiptarët, që jemi neve jashtë, anej, sot je, nesër nuk je. Shkun letrat, ku shkoj ajo? Dhe gjithçka që duhet ta ketë synim, i riu, kur do të ndërton një familje, ta e zgjedh atë që ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam se femra martohet për 4 gjëra. Bukurinë e saj, pasurinë e saj, preardhjen e saj, dinin e saj. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, zgjidhe atë që ka din. Me ato do të fitosh. Pra temeli i fortë, një shtëpi e fortë. Ndërsa Allahu xhalla shanuhu për më ndërtue atë familje lyp harmoni. Pra kërkon harmoni. Prandaj Allahu xhalla shanuhu në Kur'an na thot neve kështu: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Dhe për shajave të Allahu xhalla shanuhu, argumenteve, është se ai nga ju krijoi gra. Dhe bëri që ju aty të gjeni banim, gjeni strehim. Pra shikoni, dëgjoni fjalën e Allahu xhalla shanuhu, ku e merr këtë shprehje, thot litaskunu ilayha. Që ju të strehoni aty, që ju të gjeni banim aty. Që do të thot se njeriu apo mashkulli është si një mysafir shtëpinë e tij. Pra gruaja është shtëpia. Nuk është banesa, ndërtesa, çka ke bën. Gruaja është shtëpia. Allahu xhalla shanu thot aty të gjeni strehen, aty ta gjeni banimin. Pra njeriu në punën e tij i lodhshëm, kur kthehet, a mjafton që ai ta ketë vetë shtratin e mirë, dhomën e nxehtë apo të ftoftë freskë? Apo lypët këtë tjetër shka mrena shtëpi kur të hi njeriu? Rahatin, qetësin, pas një lodhje, pas një angazhimi që ka pasur në jetën e tij. Po jo normal. Do të thotë kërkohet mrena që ai ta gjë qetësin. Do të dalim te kjo. Ajo harmoni që është mes mashkullit dhe femrës. Aty mund të ndërtosh diçka mrena. Një shtëpi e cila është sikurse e marimangës. Ajo nuk është shtëpi. Andaj Allahu xhalla shanu ka thënë shtëpia më e dobët sipërfaqe e tokës që ndërtojnë dikush është shtëpia e marimangës. Sepse te marimanga është kjo. Pasi që ta bëjnë me mashkullin folen e tyre, pasi që ta bëjnë, çohet femra e ha mashkullin. Kjo është shtëpia më e dobët. Shtëpia më e dobët është ajo ku nuk ka harmoni aty. E as më tepër. Ku brenda e saj shtëpisë nuk janë vetëm 2, po janë të tjerët. E kemi fjalën te brezat. Te brezat e ri. E kemi fjalën te fëmijët, të cilët kur mashku dhe femra ngatrohen, nuk mirën vesh, nuk kuptohen mes veti, atëherë çfarë neve presim në atë shtëpi. Dhe çfarë ajo shtëpi i ofron shoqërisë tonë. Ajo shtëpi, çka i ofron shoqërisë tonë? Pra kjo është që neve duhet ndalemi. Sepse një grua, një burr, kur janë boksera në shtëpi, çka del ai fëmijë? Po normal bokser. Një grua dhe një burr ku janë ngatrestar në shtëpi, çfarë fëmijë do del ai? Ngatrestar. Dhe këto e shohim nga përvojat, nga ajo që shohim neve për ditë në jetën tonë me njerëz të ndryshëm. Pra lypët që burri dhe gruaja të janë për njëri tjetrin, ashtu si Allahu xhalla shanuhu na ka përshkruar në Kur'an. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ato janë robe tesha për ju. Dhe ju jeni robe tesha për ato. Me njerë, ku të shkon mendja të robët, do të me ditë se pse njerë jo veshët. Jo çdo herë veshemi neve për darsma, se s'është për ditë darsma. Po çdo herë veshemi për të ruajtur trupin nga të nxehtit ose nga të ftoftit. Atëherë duhet bëhesh për grua sikur tesha që e ken rob për tyje. Mburoj për ta nga ftofti dhe nga nxehti dhe ajo të jetë njëjtë për ty, mburoj nga ftofti dhe nga nxehti, nga fortunat e jetës cilat neve na kapin çdo ditë.
Pra kjo është ka neve po synojmë. Pra mashkull dhe femra ta kenë harmoni në familje, në mënyrë që dhe fëmijët, në frymën e asaj harmonie, ndërtohen dhe të ecin përpara. Por duhet të dim disa gjëra neve para se të fillojmë ndërtojmë jetën tonë. Pra, e para që duhet ta dim se harmonia duhet jetë familje. Ato, për me pas sukses në jetën tonë, në ndërtimin e familjes, në rritjen e edukimin e fëmijëve, duhet jetë harmonia. 2 nga 3 star me një shtëpi, që tërë jetën e çojnë duke u zanë, aty mos presim fëmijë apo evlat të hajrit. Duhet dim se zgjidhja e problemeve duhet bëhet me mirëkuptim. Tjetra, që problemet që kanë familje, ti zgjidhin larg fëmijëve. Ti zgjidhin larg fëmijëve. Shumë shohim neve që për me hekat mblefin e vet, atë nervozën e vet, apo çka ka ai në vete, nuk mërzitet se para kujt po i drejtohet gruas. Para fëmijëve, para prindve, para kujt do. E as më tepër kur i drejtohet para fëmijëve, do të shohim më poshtë se çfarë ndikimi ka kjo në formimin e fëmijëve. Pra ngatresat, ato zënkat që i bojnë burrë e grua janë larg fëmijëve. Tjetra duhet me ditë se secili është në hak tjetrit, si burri dhe gruaja. Dhe kur mos mendon se unë gjithçka pi bëj, asaj ajo kur gjë për mua. Apo edhe ajo të mendoj të kundërtën. Unë gjithçka po bëj për ato, po ai për mua kur gjë hiç. Duhet me ditë se jeta është e përbashkët. Secili ka obligimet e veta, mashkulli jashtë, gruaja brenda. Sa janë tronda punë jashtë, janë punë tronda brenda. Duhet me ditë secili se është në hak të njëri tjetrit. Edhe duhet me ditë se secili ka meritat e tjetri. Secili ka meritat e tjetri. Dhe mos mendon se ai zvyn, apo kur gjos mu ka desh në jetë, apo kur s'mu ka kry punë, e kështu ta vazhdoj jetën. Po duhet me ditë se ka merita. Një rast i kishte ndodhur Omerit radiallahu anhu, që një njeri kishte shku dhe ishte ankuar. Në fakt ishte nis për mua ankute, Omeri radiallahu anhu, po shkonte dera atij dhe po i mshon derës. Por ku i mshoi derës pe një zon femre pi mrena, shtëpisë Hazreti Omerit tu bërtit. Edhe ai kur e niti atë zon iki u largu. Po Omeri e çeli derën. Kur dul peshat njëri tu largu, i thot ktheu. U kthye i thot çka pate? Tha jo, tha erdha mua anku tha te ti për gruan time. Po kur e niti tha gruan tonë, çka po të bën ty? Që ka ngrit zonin, tha unë ika. Atëherë Omeri radiallahu anhu, kush u kon Omeri? Po i thot atij, thot ndonjëherë edhe duhet ti bash. Sepse ajo është thot nën e fëmijëve të mi. Ajo i ka bën. Ajo thot i lan teshat, të mia dhe fëmijëve. Ajo ma bën bukën, gjitha thot, e si thot mos ta bëj ndonjëherë. Që do thot kjo se ajo ka meritat e veta, i ka problemet e veta, të cilat e bin ajo në pozitë që të nervozohet, po secili do të më ditë hallin e njëri tjetrit, një që mi ikën problemeve. Tjetra është gjithashtu çka çon, e duhet me ditë neve që duhet me largu asajna në nçmimi. Shumë prej burrave, grave i thojnë me fjalë më të ndyta. Ato shka vetë i dim neve, s'ka nështë nevojë mi përsërit, ku kanë mëri kulmin e atyre, burri thot gruas, o i lop. Ç'më ma lopën të shtëpijet? Qysh mund ajo grua të jetojë me një shtëpi ku ka të sillet, ai thot gruas vet këtë fjalë. Me pas dashur Allahu e kish fal ashtu e kish fal. Pa ka fal insan. Edhe respektoj e nderoje. E fjala është më e fortë ndajherë për njeriu, ë? Ma goditse është se sa vet grushti apo dajaku. E si mund të ketë me një shtëpi harmoni kur neve i dëgjojmë këto fjalë? Duhet me ditë gjithashtu se dallimet janë tek njëri tjetri. Kur mos mendon dikush kur të martohet se ajo do t'i përshtatet atij, ë? Apo ky do t'i përshtatet asaj. Absolutisht. Pse kanë ardhur nga dy familje të ndryshme. Ajo është e ditë. Mandej varet çfarë formimi ka pas ajo, çfarë formimi ke pas ti. Edhe ashtu do ta pranosh ti ato, edhe do të pranon ty ashtu. Nëse mendon dikush ta bën shoqën një sikur se është vet, apo ajo shoqet mendon ta bën burrin e saj një sikur se është vet, atëherë aty jetë nuk ka.
Gjithashtu dallimet në edukim. Dikush me namaz me fe, dikush pa namaz e pa fe është mesele. Pra ose mashkull ose femra. Femra del për një shtëpi me namaz, shkon me një shtëpi këtë ku s'falet kërkush. Dallimet mëdhaja me fe, pa fe. Domethënë e gjërat të tjera të cilat janë që duhet të kemi neve parasysh. Gjithashtu duhet të kemi parasysh edhe shkaqet, sebepet të cilat çojnë deri në ngatresa, ato janë të shumta neve shkurt, duhet t'i përmendim. E para kjo është që eshi nuk e gje. Do thonë ato veç e përmendëm, nuk janë të njëjtë. Nuk janë të barabartë. Prandaj edhe martesat pejgamberi alayhi salatu wasallam i ka porosit janë për afërta. Jo krejt barabartë, se s'ka njëri që janë dy që i gjosh barabartë. Por të paktën përputhet njëri me tjetrin. Jo dikush shkon të merr në Afrikë ta merr një grua atje, ta bjer këtu, son jeton, sikur me hek peshkun prej deti me prun këtu. Apo martesat me dallime që janë çdo shoqëri, domethënë raca tjetër me racë tjetër, ato nuk ka vazhdimsi aty. Fëmit gjithmonë bëhen sebe për mu prish burrë grua, shumë të në rasteve pra, janë fëmit. Gjithashtu baba edhe nana. Nga dyja anë. Qoftë domethënë nga burri, qoftë nga nana. Gjithashtu është xhelozia teprume edhe pa vend. Burri me gruti ka të hec, ja këshyr syt ka po këshyr. Ajo është smuja, ajo është që ka të tillë që i çon deri te edhe ndarja. Është tradhtia, domethënë bashkëshortore, aty nuk ka diskutim. Është tamarçëllëku. Nuk do me dhanë, burri nuk shpenzon shtëpi. Kjo është që e bën gruaja gjithmonë të kërkon, gjithashtu edhe jeta domethënë financiare, kushtet financiare, edhe ato bëjnë të vetën, ku gruaja lyp shumë, burri s'ka. Kjo domethënë çka çon deri në prishjen e tyre. E fundit është ajo kryesorja është mos edukata. Domethënë mos edukata e kemi fjalën që për nga Islami nuk janë kurkun hiç. Nuk marrin asgjë prej Islamit dhe gjithçka çka kanë jetën e vet mundohen me kryt vetin të zgjidhin problemet. Dhe e fundit që do të përmendim këtu janë ndikimi domethënë gjitha këtyre ngatresave në jetën e fëmisë, në formimin e fëmisë. Që fëmijën e bën kur dy prind nuk kanë harmoni mes vetes, zihen, ngatrohen dhe gjithë jeta atyre u shkon me ngatresa, është edhe kjo se nga ta del ky produkt. Pra ky është rezultati i asaj. Një fëmijë i cili përdor fjalë të dyta. Një sikurse çka dëgjuar prej babës ose prej nanës. Armiqësor, domethënë sjelljet e tija dhe i dhunshëm. Tepër hakmarrës. Mundohet që mos mjalon, një me 2 mja kthye. Gjithashtu, personalitet nuk ka, karakteri i tij dobësohet. Gjithashtu humb respektin për veten e vet dhe për tjerët, dhe gjithashtu në fund ai gjithmonë në veten e vet mbjell apo kultivon urrëtitjen për prindët e tij. Urrëtitjen për prindët e tij, sepse fëmia nuk e ka jetë që duke u ngatru, duke u përlar, po jeta e tij është lojë, jeta e tij është mas periudhë mësim, mas një periudhë tjetër edhe shoqërim të mbahet afër vetes. Prandaj lutem Allahun xhallahu xhanu të na përmirësoj në jetën tonë. Me të vërtetë është një punë e vështirë për një njeri apo për një çift që ata të ndërtojnë një familje të shëndosh, sepse sot nuk janë element edukativ apo edukues vetëm prind. Tash na kanë dalë pi dorës, vetë po i shohim sa në shkollë, sa në internet, sa me telefona, sa me shoqëri të prisht, do të thotë që sado që njeriu ndërton brenda, tjetër kush po e prish për jashtë. Prandaj kujdesi më i madh është që neve mos të lëm në rahmet rrugës, në rahmet shoqërisë, në rahmet të internetit, le mu eduku ata. Po ne të jesim në rahmetin e prindve, ne të jesim kujdesin e tyre. Andaj lutim Allahun xhallahu xhanu të na bëj për atyre të cilët i dëgjoj fjalët dhe i ndjekim ato më të mirat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.